Rispondi, Purgigiu. Ciao, come ti chiami? Come stai? Come stai? Di dove sei? Di dove sei? Quanti anni hai? Quanti anni hai? Dove abiti? Dove abiti? Che lavoro fai? Che lavoro fai? Da quanto tempo abiti in Italia? Da quanto tempo abiti in Italia? Sei sposato? Sei sposata? Da quanto tempo? Da quanto tempo? Perché studi l'italiano? Perché studi l'italiano? Ti piace questo canale di YouTube? Ti piace questo canale di YouTube? Com'è andata? Hai risposto a tutte le domande? Se sì, vai alla grande. Bravo, brava. Protossoma të dhënat e tua. Mos haro, se është në qarkullim ende libri italisht për çdo situatë që e gjeni tek unë, në qoftë se më shkruani një mesazh. Gjithashtu mos haroni që zhvilloj dhe gjuhë dhe kurse të gjuhës italiane dhe gjuhë dhe kurse të gjuhës greke. Në qoftë se doni, lini një mesazh edhe mund të flasim për hollësitë më të mëtejshme. Ju lutem mos lini të dhënat e juaja nëpër mesazhet e YouTube-it ose të Facebook-ut. Faleminderit.